Dy qeverive asaj të Tiranës dhe Prishtinës në qytetin Elbasanit duket se theu akujt me Seramës e Kurtit. Të dy kryeministrat u shfaqën bashkëpunues për të parafruar ekonomitë dhe qytetarët e dy vendeve. Madje këtë radhë Edi Rama deklaroi se është gati të votojë pro një referendumi për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, duke shprehur bindjen se një gjë e tillë do të ndodhë. Hidhet nga kati i 5 i një pallati së bashku me foshnjën e saj, ndërroi në jetë në spital nën dhe djalin një vjeçar. Ngjarja ndodhi mes ditën e sotme në lagjen Pavarësia të Vlorës, ku 34 vjeçarja ishte rikthyer një ditë më parë me prindërit në apartamentin e tyre. Mësohet se ajo jetonte në Tiranë dhe ishte e divorcuar prej 7 muajsh. Dy vite nga tërmeti që shkaktoi 51 viktima dhe shkatëroi qindra ndërtime, shumë banor vijon të jenë ende pa shtëpi. 10 familje të lagjes numër 7 në Durrës kanë protestuar para bashkisë për të kërkuar ndërtimin e pallatit të tyre që Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit e rrafshoi pasi kishte dëmtime të konsiderueshme. Sektori I ndërtimit në Shqipëri vijon të rritet me ritme të shpejta pavarësisht krizës nga pandemia në sektor të tjerë. Të dhënat e Instat tregojnë se vetëm në 3 muajt e fundit janë dhënë 442 leje ndërtimi, apo 70% më shumë se njëta periudhë e vitit kaluar, kryeson Lezhë e Tirana. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.